Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të Radio Televizionit Ora News, mirë se vini edhe sot në Ora Sport Debat, siç do të diel ku do të jemi së bashku për gati 1 orë 30 minuta për të diskutuar për të rejat më të fundit nga sporti. Mirëmbrëma dhe përshëndetje, na ndiqni në radio në 96.7 MHz në internet në oranews.tv. Qëndroni me ne. I ftuar mbrëm në Ora Sport Debat, sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit Ilir Shulku ka analizuar kampionatin shqiptar, situatën aktuale në futbollin ton, ndërsa ka theksuar se stadiumi Qemal Stafa do t'i nështrohet një rekonstruksioni. Qemal Stafa dihet që ka vite që është bërë dhe është zhvilluar shumë ndeshje dhe është amortizuar tashmë. Shpresojmë sipas bisedave që janë bërë që shumë shpejt fillojë prisha dhe kemi një implant. I pyetur nga gazetarët se ku do t'i luajë ndeshjet e ardhshme kombëtarja shqiptare, Shulku ka garantuar se ndeshja ndaj Norvegjisë është e sigurt se do të luhet në Qemal Stafa. Me Norvegjin biseda është që do bëhet në Qemal Stafa. Nëse ndeshja me Zvicrën, nëse procedura e stadiumit do të vazhdojë ashtu siç është planifikuar, ajo mendojmë ndeshja me Zvicrën do të luhet në Shkodër. Në Ora Sport Debat, për herë të parë, pas së largimit nga Partizani, ka folur dhe Shpëtim Duro, i cili e ka konsideruar shkarkimin e tij si tendencioz. Largimi im me kaq më mëll nuk ka lloj probleme rezultatesh, largimi është tendencioz. Mos kujtojnë se do ulim personalitetin tim, ndoshta një njerëz që s'ka emër, që bën futbollin dje, ose Tilo Shulët ose Vasil Bicit me këto forma. E kuptoj? Se unë kam vënë punën time, profesionin tim, djersën, me gjakun tim, ke parasysh? Unë kam provu gjithë situatat, gjithë punët, gjithë sukseset, kam 20 vjet në këtë punë. Por nuk është mirë edhe sonjërzor dhe profesional.